A është ky biondi shqiptar që vrau 20 vjeçare në Greqi? Del fotoja që po shpërndahet me shpejtësi. Mediat greke kanë publikuar foton e grabicit që dyshohet se vrau 20 vjeçare në Caroline. Nisur nga dëshmitë e bashkëshortit të saj 32 vjeçar, autoritetet greke kanë arritur të krijojnë identitetin, profilin e kreut të bandës që i mori jetën Carolinës. Nga të dhënat që piloti dha lidhur me grabicin që sipas tij ishte biond, i shkurtër rreth 40-tave dhe i ashpër, hetuesit grek hodhën në skicë një profil të mundshëm të kriminalit. Sipas mediave greke ai dyshohet se është shqiptar. Në raportin e hartuar nga grekët, theksohet fakti që organizatori nga mënyra e sjelljes dhe veprimeve rezulton se i uren gratë, të cilat ai keqtrajton brutalisht dhe nuk heziton as t'i vras. Rrethi është ngushtuar dhe autoritetet greke duket se janë shumë pranë zbardhjes së ngjarjes së rëndë, edhe pse grabicit nuk kanë lënë asnjë gjurmë në vilën e çiftit.